ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا ند له، ولا مثال له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أفالندرويم الله فوشي فلوت أي أشتي فاتمي إتيلي أشتي مريتور فر فالندريمة لابدات الضادريمة تونة تسلات أتي أدريتويم صلوات هذا شم سلامة إدرغويم متى داشوري تون زوتريس نيرزيمي دبولس بيغامريس محمد مصطفى كمي رسبكت مال فر فاميليتي تباستر. Lutemi për gjithë muslimanët, besimtarë dhe besimtare, deri në fundin e kësaj bote. Të nderuam dhe shumë të respektuam vëllezër, kjo është gjymoja e parafundit në fakt e muajit Shaban, dhe nëse jemi gjallë s'është rahat, sot dy javë është nata e parë kur do të fillojmë namazin e të ravive, është nata e parë edhe kur do të pregaditemi dhe të ngritemi në syfyr, të bëjmë jetin dhe të fillojmë muajin e agjerimit, muajin e bekimit, muajin e Kur'anit, muajin e mirësive, muajin e faljes, muajin e mëshirës. Prandaj, kushtimisht këto dy javë që kanë mbetë, le të na shërbejnë gjithë neve si këto pak ditë dhe këto pak net të mbetura para ardhjes së muajit të Kur'anit, që ne të fillojmë përgatitjet tona shpirtërore, përgatitjet tona fizike, psiqike, që në këtë muaj të garës, në këtë muaj të fitoreve, të mirësive, të begative të Allahut, të hym me plot zellshmëri, me ambicie të larta, që në ditën e Fitr Bajramit të dalim fitimtar, triumfus, faqebard nga angazhimi dhe përkushtimi ynë që kemi shpërfaq për krijuesin tonë. Cila është përgatitja më e mira, apo cila mund të jetë përgatitja më e mira prej se cilit prej neve për me e prit në formën më të mire në muajin e Ramazanit? Ka shumë gjëra që e pasurojnë këtë domen, ka shumë para përgatitje dhe vepra të mira që e fisnikrojnë edhe shpirtin ton, po prej atyre veprave më të mira që unë e gjithë ju së bashku me mu duhet të fillojnë përgatitjet, është që këtë muaj të bekuar të Ramazanit ta fillojmë nëse mi gjallë shnosh rahat me një kapitull të ri, ta fillojmë një raport të ri me Zotin tonë dhe Gjelal, ta fillojmë një faqe të re, të pastërt e të bardh. Prandaj është mëshira e Allahut të madhrishëm që derën e kthimit të Allahut, derën e pendimit e kalon të hapur për ne, deri sa të mos në ndahet shpirti pe trupit. Mëshira e madhe e Allahut të madrishëm është që Allahu në kalon këtë derë të hapur, në kalon mundësin më këthyt e Zotë jonë sa i në donë, në kalon mundësin me i përmisu gabimet tona sa i e pranën kërkim faljen, në kalon mundësin mu korrektu edhe kreta të pun me qëllim e pa qëllim, me vedije dhe pa vedije që i kemi lon apo i kemi bo. Allahu po në thot hajde të hapim një kapitull të ri, hajde po e fillojmë një faqe të re. Pra ne vlazen, kjo është me e mira e mundshme që unë zbashku me ju kishim me e fillu këtë muaj të bekum me këtë
qasje edhe me ketë përkushtim ndaj Zotit ton Gjelle Gjelalu. Pejgamberi a.s. ka thonë, të gjithë bitë e Ademit gabojnë. Të gjithë bitë e Ademit gabojnë. Une, ti, gjithë gabojnë. Ma dje shumë gabojnë. Ma dje përsëritim gabimin. Wa khairul khatta'in at-tawwabun. Kush janë më të mirë prej atyre që gabojnë? Ata që ndërgjegjja e tyre nuk i lën të qetë, kthehen ka Allahu, bohen pishmon, ndihin keqardhje edhe dojnë mu përmisu. Këta janë më të mirë që dojnë mu bo pishmon, e dojnë mu pendu, e dojnë me bo taube të Allahu të baraka wa taala. Allahu fuqi plot në Kur'ani Kerim thot: Innama at-taubatu 'ala alladhina ya'maluna as-salihati min jahalatin bi jahalatin thumma yatubuna ila Allahi min qarib. Thumma yatubuna min qarib. Let pendohen gjithë ata që kanë bërë vepra të liga nga padija e tyre. Let pendohen shumë shpejt. Në gjani vlazën, që saj bukur o kjo ajet. Allahu dhul gjelal, po dhëtë krejt ata që kanë bo punë të liga, punë të këshia, ju në gjytë, në gjynatë voglatë më hajan harame, me vetdije, pa vetdije, një herë, shumë herë, Allahu po thëtë, bi gjehaletin, i kanë bo këto punë të liga dhe këto punë të këshia, sa ata nuk e kanë pas vetdijen e duhur për me kontrolu vetën e mos beranat punë të ligë. Wallahi vlazën, ai i cili e din sa e rond është pesha një gjunajt madhë, e dini sa është e rond pesha një gjunajt madhë? Shumë e thjeshtë. Pesha e një gjunajt madhë e hidron Allahun. Kush guxon pej neve me hidru Allahun? Pasha Allahun e vladi i edukum, e vladi i mirë, nga respekti, dashuria, nuk e hidhron prindin. Nuk dëshiron ai me pas kësi raporte me nonën dhe me babën, me ia idhnu zemrën prindit, se ka respekt edhe frikë. Friga nuk është vetëm ajo tuta që ne e akceptojmë. Ndonjëherë friga vjen nga respekti. Prandaj ne i frigohemi Allahut nga respekti që e kemi dhe dashuria. Se Allahu nuk ka nevojë ne të tutemi atij. Se o kriju si tokës dhe i qejve, jeta, vdekja jonë janë duart e ti, por respekti, dashuria, përkushtimi, robnia ndaj Allahut neve na bën të frigohemi ndaj ti, të druhemi. Cila pesha gjunahit? Cila qenka pesha gjunahit? Sa peshon rond gjunahi? Gjunahi peshon rond se idhnot Zoti me ty, Allahu na rujte me mu. Prandaj, Allahu po thot, ata që kanë bën një pun të keqe, prej pa dijes, prej ignorancës, sa i cili e një hak Allahun, a i cili e din se une nuk du me pas asi raporte me Zotin tim, a i mu hidhru me mu, a i nuk e bëna gjuna, po që e bënem, e bëna unë bashkë me ty, e bëna, që ka do të me bo, Allah dhul gjelal për thot, thumë me jetu bune min karib, këta nuk lejojnë me kalu kohë gjatë me ikë, me një herë, pëndohen të Allahu dhul gjelal. Pane i vlazën, letë në shërbejnë këto pak dit edhe pak net para këti muj të faljes, muj i madhi me shires, ta shpejtojmë këthimin ton tek Allahu dhul gjelal. Po duhet dhe një hadith pejgamberit me përmendë vëllahi, edhe nëse që tash ulna edhe e përfundoj këtë hytbe e falemi, mjaftë këmë thonë vëllahi. Vetëm një fjalë mos e harroni. Pesha e gjinajt e rond është aqë sa ti e hidhron Allahun. Aqë sa ti e hidhron Allahun. Kush guxon për neve me hidhru Allahun? Me bo mu hidhru Allahun me ty dhe me mu. Vaj halli për ne. U bom helaqë në dynja në akiret. Kur Allahu hidhrot me robin, i bjen se Allahu nuk e shiqon robin me synin e rahmetit. Allahu nuk e shiqon robin me synin e faljes. Allahu na rujtë ja Rabbi. Allahu na rujtë ja Rabbi.
prej hidrimit të ti. Qësh ka thot pejgamberin a.s. Allahu i gjithë fuqishëm gëzohet kur robi kthehet tek Allahu ma shumë se sa nana e cila e ka hup për një moment, për disa qaste, për disa momente e vladin e saj. A e dini qëfar gëzimi e ka nana? Parëmëndoni qëfar traume është kur nana e ka hup një vlad, i ka hup e vladi, një fmi i ka hup, edhe i vjen lajmi fmija u hup, e thirë burin e saj në telefon, nuk di unë jam pun, alarmot, kujshia më hala, a e kini pa? Parëmëndoni kjo angst mund të zgjat disa minuta, disa orë, por mos me thonë edhe disa ditë. A dini qëfar zemrë e trazume është zemrë e kësaj nane, në veçanti se ka përmend pejgamberi zemrën e nanës. Po a dini qëfar gëzimi i madh shpërthen, kur kjo nanë e kupton lajmin se u gjet djali i saj, e merr djalin e saj, e shtin në gjirin e saj, e përqafon me lot gëzimit? Jashtëzakonisht gëzimi i madh. E Allahu jon dhul gjelal, për ne, kur këthejemi tek aj, gëzohet ma shumë se sa nana e cila e ka gjetë fëmijën e saj dhe e ka afru pranë gjirit saj. A ka dashnimat madhe se sa kjo? A ju thash në fillim o të bekum, a ju thash në fillim se Allahu na don, Allahu na don, Allahu don ty, pse po ikve Allahu ti? Allahu ty don, ti po ikve Allahu. Kjo është e dhimshme. Allahu po don ty, ti po ikve Allahu. Allahu po afrohet të ti, ti po ik për ti, po largosh për ti. E dhimshme është, vallahi e dhimshme është, për një njëri i cili është shumë i pafuqishëm, për një njëri i cili një virus, një bakterje, për hapet e bën kohar edhe i gjen e gjeli për një virusi, që atë virus me syrin tonë s'mundim me pa, po duhet në përmjet laboratoreve, në përmjet teknikës me pa një virus, një krijes, shumë e im, ta bjëndeken. A për shësaj fuqishëm o kjo inson? Të cilin Allahu për e dënë, kësë për e dënë. Allahu për e afrohet, kë për largohet, për ikë për ti. La haule o la kuvete illa billah. Allahu në dënë, ta dojmë Allahun. Allahu për afrohet të këne, mos ikim për ti. Allahu dhul gjelal e kalon deren e ti të hapur, që ne të ikim të kaj, të shkojmë të kaj, të strehomi, deri sa e kemi shpirtin trup. Qatë dakik që të del shpirti për i trupit ty edhe mu, o mbyll kjo derë. Lazen, dera është e hapur. Dera është e hapur. Hash gjelden, mirë se vini në dashurinë e Allahut. Prandaj vlazen, letë pregaditemi këto ditë dhe këto net të mbetura në këtë muaj të madh të Shabanit. E nëse jemi gjallë shëndosh rahat, tym në muaj në bekuar të Ramazanit, me plot zell, me plot vendosshmëri, me plot ambicie, me plot dashuri, për kushtim, angazhim në ibadete dhe për kushtim dhe adhurime ndaj krijuesit ton të baraka wa taala. Kërkoni falje për veten dhe familjen tuaj. Allahu është falës dhe mëshirues. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Po du me rezumu me pak fjali ato që ka e thash dhe po e përfundojmë dhe po e lu, po lutemi sot në këtë ditë madhen, këtë ditë bekume. Në rumë lazen, pregaditja me e mira për gjithë njerin prej neve është që ta filojmë dhe ta mirë presim muajnë e bekurë të Ramazanit duke provu me hap një kapitull 3. Duke provu ta korrigjojmë dhe ta përmisojmë vetë vetën tonë. Në raport me Allahun edhe në raport me njerëzit. Ajo që ka mes robit dhe Allahut është më e lehtë se ajo e cila është mes robit dhe robit. Ajo e cila është në raport mes robit dhe Allahut është më lehtë të tejkalohet se Allahu e ka mëshirën e madhe. Ajo që është mes robit dhe robit, Allahu nuk e fal derisa robi nuk çon dorë nga e drejta e tij apo e kërkon të drejtën e tij. Prandaj detyra jonë është ne të përmisohemi në këto dy dimensione. Në raportin vertikal, robi Zoti, në raportin horizontal, unë me ty, me atë tjetrin. Të hapim një kapitull 3. Të hapim një kapitull 3, po duhet të përfundoj.
Çka do me thonë njerëzit me i eduku drejt edhe me i eduku njerëzit sa Allahu i don njerëzit. Imomi jonë Ebu Hanifja, imomi i madh i fesë islame, e ka pas kujshi në mesin e kujshive një djalë i cili u mirte me muzikë. Tanë natën i lejke kujshit pa flejt edhe Ebu Hanifen, ty bo zolom, ti ngon muzikë të shpia jote, po ti nuk ki drejt me i shqetsu kujshit. Edhe Ebu Hanifja bëjke sabër, edhe kujshit, i thanë një ditë kujshit, apo shkone thuj këti kujshis, u ljazonin pakvre se ti bën muzikë për veti, po neve po na shqetson. Ebu Hanifja tha, po bëjmë sabër edhe pak. Një dit, ishra në burg, ky zotni. E ky kur knojke e bëjke muzik, gjithmon e kish pasknu edhe një kong, e natë kong ishkon një strof, a qëfar dai e jëm une, mos më harani e mos më leni ona, shtë unë jëm dai, jëm gjali madh me autoritet. Kur bjen në burg, shkon Ebu Hanifja, imami i dunjas, të drejtori i burgit, thot, kom ardh me intervenu, me malshu pe i burgit filan fistekin. A i drejtori i burgit, Ebu Hanifja mo, ka jetu në Bagdad, tha, jo, kom malshu këto pe i burgit, krejt burgosrit për hatër tondin, qëfar autoriteti, qëfar imami kejt për ilshoj krejt. Kur dul, tha, ndalu, tha, tha, me muje me vite na kilon pa flejt, e thoi që unë jam daji i madh, erdha me të kazu se je daji e nuk të kom haru, i kish bo zolom me vite. Tha, po erdha me të kazu se për i me e kom daji, e së të kom haru, tash kur të kanë shti në biruc. Ra në dy gujt të kajt, tha, vallahi, du me bo të u bëta Allahu, du mo bo pishman, e kur mo zolom, zdu me bo kur kuja asko i shive, dha du mo ull para komve tua, e me mësu mu falë, e mu bo insan. Kështu janë hoxalarë të mirë filtë, hoxalarëve të vërtet, që u atregojnë popullit, gjematit, besimtarve, si të dishtuaj, dashurin që Allahu e ka për ta, se Allahu në dënë, e ishala ne e fitojmë dashurin Allahu të dhul gjelal, Allahu në ndimoftë në punë të mira dhe në punë të mbara, Allahu në ruajt për i zëtë e keqe, Allahu në ruajt fëmijët tonë, në ruajt familjet tona, në ruajt dhe në i pastroft sofrat tona prej haramit. Allahu dhul gjelal në ruajt vendin ton, vatanin ton, në këto dit tani që kanë me fillu procesi zgjedhor, Allahu baft që prej mesit ton njerëzit më të mirë të zgjedhen ata që i tutën Zotit e kanë interesin e vatanit e të popullit, ata që janë të ligë, ata që janë dilingji, ata që janë interesgji, Allahu në liroft prej të në ja Rabbi. Allahu na mundsof gjithmonë të kemi rrugë të parë, rrugë të mirë, na dhroft mira në këtë botë dhe në botën tjetër, na mbroft prej zjarrit të xhehenemit, na fal neve prindrit tanë dhe mbar muslimanët. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya alladhina sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin hamidum majid. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.